Pjesë të tjera nga dosja e prokurorisë së Tiranës janë bërë publike duke zbardhur disa përgjime të mjekut Edmond Gashi. Ky i fundit është përgjuar duke folur me një koleg të tij për një lojë kompjuterike me shumë shanse makinet Lojra Fati. Duket se Gashi i lindte në Lojra Fati paratë që u merrte pacientëve në rrezik vdekje. Hëmo doktor Edmondi, si nuk vazhduam të luanim dje. Unë të thash të erdha te kompjuteri një 15-çe për një treshe. Edmondi, ikim tani, kapim dot gjë sot. Vetëm Mario është janë kompjuterat bosh. Mos rrim ne t'jam bushim ati. Në një tjetër përgjim, zbulohet qëllimi i vetëm i Gashit si mjek në shtet, zhvatja e pacientëve në hall. Ai është përgjuar duke bërë biseda parash, e duke mos patur fillimisht dëmshuri humane për pacientët pasi në një moment vë në dyshim veten dhe habitet kur kolegja informon se ka caktuar për operacion një pacient pa i parë rezultatin e biopsisë. Megjithatë, pacienti futet për të operuar. Nga biseda telefonike që Emiliano Lela ka me doktorin Edmond Gashi, bie në sy fakti që në kohën që kur doktor është në vizita, ka lënë edhe kontrole për shumë pacientë të tjerë. Lela, koordinatori në onkologjik, i sugjeron pacientëve të onkologjikut për të bërë vizita dhe kontrole, apo edhe operacione pranë klinikës private të mjekut. Në datën 15 janar 2024, në orën 10:49 minuta, ka një SMS si më poshtë. Emiliano Lela, përshëndeti doktor, flet daljen ku mund ta marr, tek klinika Megis apo tek spitali Nën Tereza tek ju. Ku është operu? I thot Edmond Gashi. Emiliano Lela, tek klinika Megis. Në datën 15 janar 2024, ora 17:07, e telefonon një numër tjetër. Të vi unë, Edmond Gashi. Avash avash se nuk kemi fillu, tani fillojmë. A ke ndonjë para kësaj tonës? Edmond Gashi, këtë kam, po në orën 6 ti jesh aty. Në datën 15 janar në orën 17:10, e telefonon një numër tjetër dhe i thot, pacientes HG, që ka bërë operacion para një muaj, ke pa thënë që do bëj reze. Edmond Gashi, ja ke bo rezen? Jo, e ka bo me shtet, por në ka thënë që duhet hap kartel të këti. Edmond Gashi, nëse do e bësh në shtet, duhet të hapësh një kartel të onkologjiku, duhet të paguash 30.000 lek. Në datën 15 janar 2024, në orën 17:42, e telefonon një tjetër numër. Sa bën rezonanca e qafës, 240? Edmond Gashi, e më mirë sa të fitosh ndonjë lek. Sot si që fitova ja dhash yllit. Më mori Emiliano sot, më çoi për një neurokirurg. Më tha sa përqindje kam, të bëhet puna, të tatohem, ke tatim bi tatim. Në datën 15/1/2024, ora 17:44, e telefonon një tjetër numër. Ke tre operacione, gishtin, melanomën dhe shpatullën, biopsi që ka ardhur nga librazhdi. Edmond Gashi, po unë se kam parë biopsin. Nuk e di, ti e ke shkruar biopsi në sallë. Mirë, po e bëj gati,